pasurimi më i madh që i bëhet pasurisë kombëtare, vlerave të mëdha historike, kulturore, biodiversitetit të jashtëzakonshëm të asaj zone, shtratit në New York i pasur me gjetje arkeologjike nga më të çmuarat, pra mbrojtja e Butrintit është imperativ për çdo shqiptar. E garantoj Edi Ramën se nuk do mundet të sillet me Butrintin sikur të ishte plaçkë kolegave apo e babalarëve të tij. Ajo është pronë e shqiptarëve, një nga pasuritë më të çmuara kombëtare, nga Kepi Stills gjerë në kufi me Sarandën, kështu që ata që kanë parashikuar shpërbërjen e parkut dhe kanë përdorur një plan menaxhimi për këtë qëllim, ata kanë bërë një kanë parashtruar programin e një akti korruptiv të pashembullt. Vetëm një gjë kërkoni ne. Jo, një sekundë. Duke patur ikonat e arkeologjisë me vete, profesor Apollon Baçem, profesor në jetë anë fjede, duham që të kapet sot aji mikrofoni, për mos kaluar ligjë se e pas dhe kutije. Unë e ndjek përmendje dhe do përdor të gjithë zërin tim kundër këti projekti, që është projekti ndër më korruptiv në Shqipëri dhe në Europë, shkatrimtar për një pasuri prallore të kombit shqiptar, qoftë arkeologjike, historike, qoftë biologjike, botanike, zoologjike, tjere, tjere, në çdo aspekt. Doktor, duam popullin e kam, doktor.